Temperaturat e larta të ditëve të fundit kanë rritur numrin e personave të prekur nga virozat në qytetin e Pogradecit. Mjeku pediatër Bexhetlit Shkollari shpreh se prej 3 javësh në Spitalin Bashkiak të Pogradecit ka një shtim të numrit të vizitave dhe viroza më e përhapur është ajo që lidhet me aparatin tretës. Përposht fëmijëve që trajtohen me barna në shtëpi, në pediatri ka edhe fëmijë që janë të shtruar për të marrë trajtime më të specializuara. Mjekulit shkollari bën thirrje për më tepër vigjilencë nga prindrit për një kujdes më të shtuar për gjatë kësaj periudhe. Në pavim pediatrisë të Spitalit Pogradecit ka rreth 3 javë që ka një shtim të fluksit të fëmijëve me viroza, sidomos të aparatit tretës, me diarre, të vjella, dhimbje barku, pastaj vinë pickimet nga insektet, nga bleta. Edhe më pak tonsilite, laringite. Ne kemi të shtruar rreth 22 fëmijë dhe shtrat ditor 24-25, në ditë paraqiten rreth 72 fëmijë. Shifër e pranueshme është, kemi patur dhe fluks më të lartë, për shembull në gushtin e vitit 2021 para vit. Është e menaxhueshme, nuk kemi probleme. Do të evitojnë qëndrimin e fëmijëve në orët e pikut të vapës, plazhin në orën 1 deri në 4-5 dhe të evitojnë konsumin e pijeve prej dyqanit, të konsumojnë pije të freskëta, sepse ato gjithë fëmijët kur i pyet në anamnezë, të gjithë kanë konsumuar pije prej dyqanit. Tek fëmijët kanë nisur edhe përhapja e virusit duar gojë këmb, virusi cili u përhap masivisht vjeshtën e vitit 2021.